flamur shqiptar për fluturuar. Shikoni flamurin shqiptar që ndodhet në stadion. Ismail Morina që do të mbahet mend për dronin me flamurin autoktonus në mes të Beogradit, përfundoi sërish në qelitë e burgjeve shqiptare. Superfansi kombëtare së futbollit që më së shumti njihet me Novkën Ballisti u ndalua në qytetin e Kuksit. 40 vjeçari ishte në listën e personave në kërkim të policisë së shtetit për një histori të nisur në vitin 2015. Në tetor të atij viti, ai u arrestua në Tiranë me armë pa leje, dy ditë përpara ndeshjes Shqipëri-Serbi. Në gjyq deklaroi se i mbante për vetëmbrojtje pas kërcënimeve të ekstremistëve serb për aktin e tetorit 2014 në stadiumin e Beogradit, ku po luajë ndeshja Serbi-Shqipëri e vlefshme për eliminatoret e Euro 2016. Në korrik të 2016, gjykata e Tiranës e dënoi atë me 2 vite burgim, dënimi i cili ul në 1 vit e 4 muaj për shkak të gjykimit të shkurtuar. Aso kohë ai nuk qëndroi asnjë ditë në qeli. Gjykata vendosi pezullimin e ekzekutimit të dënimit me burg, duke lënë atë në liri me kusht për një periudhë 18 mujore. Por Ballisti mësohet se nuk e ka respektuar vendimin dhe për një kohë të gjatë nuk është paraqitur pranë shërbimit të provës. Ndaj gjykata e Durrësit ka revokuar vendimin e gjykatës së Tiranës për lirinë me kusht dhe ka vendosur ta kthejë në burg. Për shkak të shkeljes sipas rregulloreve të drejtësisë, Ismail Morina duhet të vuajë në qeli 5 muaj e 12 ditë burgim. Pas vendimit, 40 vjeçari ishte shpallur në kërkim dhe pas rikthimit në Shqipëri përfundoi në pranga. Raportimi i arrestimit fillimisht në rrjetet sociale dhe vonesa e policisë së Kuksit për sqarimin e shkakut ngjalli reagime. Ish-kryeministri Sali Berisha në rrjetet sociale e cilësoi ndalimin e Ballistit përsekutim politik nga binomi famkeq Rama Vučić. Ismail Morina pritet të dalë para gjykatës së Durrësit për të njohur me vendimin që e çon në qeli 8 vite pasi ktheu në simbol flamurin autoktonus.